Jojmë të flasim për 80-orin e 32 viteve më parë. Jam në studio me Blendi Gonxhen, i cili ka qenë prezent në fakt dhe është pjesë e atyre studentëve. Faleminderit. Faleminderit ju. Dhe me Ilir Demalia, i cili më dëgjon. Ilir, faleminderit. Faleminderit dhe ju. Do doja të nisnim fillimisht bisedën me një koment të parë tuajin, si e kujtoni atë datë aq të rëndësishme, po përpara kësaj regjia nëse mund ta fokusoj pak bluzën e Gonxhes, i cili e ka apo sa fat në fakt për ditën e rëndësishme sot, 80-ori i 90-s. Gjëja parë që të vjen në mendje kur e kujton. Po ja, kjo që sapo treguam që është një krenari, si më thënë, një epoke, okay, një periude, një brezi, një të qenurit në mes të një lëvizje, e cila më bën shumë krenar që kam qenë pjesë asaj kohë, por edhe për qëndrimet të cilat pastaj ravizojnë gjatë gjithë jetës një njeriu aktivitetin e tij në raport me atë që kanë qenë pretendimet e asaj kohe, ta asaj që ka qenë kredoja asaj kauze dhe të përgjegjësisë që kemi të gjithë që të bëjmë ato që themi dhe të mos themi gjëra që pastaj nuk i bëjmë ose që i shkelim duke bërë gjëra që janë kundër parimeve që ne mbrojmë. Pra shumë krenar për atë moment, natyrisht edhe shumë reflektues për shumë përgjegjësi cilat më pas heri ka vuajtur vendi, heri ka vuajtur brezi, brezat, Shqipëria, pra në kuptimin e të ushtruarit të sistemit të ri që ne zgjodhëm, të asaj që ne ndruam në 90-ën, asaj që ne ka përcyem edhe që hym në një epokë që për mendimin tim pastaj është për të diskutuar, po tranzicioni nuk duhet ishte kaq i gjatë dhe kaq turbulent dhe kaq i vështirë. Dhe kemi të gjithë mendimet tona mbi psen e këtyre problematikave që ne hasëm në atë që do të ishte sistemi më i mirë, por në atë që ne ishim pa përgatitur për ta ushtruar që në fillim dhe kjo la pasojat rënda në vim. Duaj forcë madhe i lirë për të bërë bashkë, për të bërë grup dhe për të sjellë ndryshim aq të madh dhe të rëndësishëm. Cila është gjëja e parë që të vjen në mendje kur kujton atë ditë? Në rrëmë parë një herë e jeni gabim, sepse unë nuk jam pjesë e vjetorit 90. Unë kisha 6 muaj kisha larguar nga vjetorit, në isha larguar me krize në ambasadën dhe si shkjuat, kështu që, por sigurisht që unë e kam djekur, biles të... Ke një libër, kam përshtypjen për këtë? Gonxhes, Ramës, për sa i përket Gonxhes, Ramës, unë i një dhe për para dhe mund të them që ka qenë qofse mund të thua se tash në bilis në qudit Gonxha kur flet me fjalet e krenarisë e kujdojnë që ne jemi talë me këto gjona në atë kohë. Edhe vetë Edi Rama kur e shikoj sot për shumë gjona, ne jemi talë me këto gjona edhe sot kemi ra viktime ati formati për pushtetin. Pra, unë mendoj që ngjarja e ambasadeve pa dyshim që është një ngjarje signifikative. Po? Në historinë e Shqipërisë. Por analiza nuk duhet bëhet me krenari e me heroj e me trumpeta, jo. Se duhet jemi pak më sinqert me vetën. Pa diskutim, ja u them prap ja u përsëris, që ajo ngjarje nuk erdhi si një rrufen qjell të pastër, që do të ishte gjithçka e zymt, gjithçka si gjës kishte ndodhur dhe dolën studentat dhe bum shpërtheu. Ja. Duhet t'i marrim në të gjithë zhvillimet që ndodheshin në Europën lindore me shkatërimin e regjimeve të një pas njësh me komunistëve, ku ne ishim guri fundit i dominos. Pra, unë mendoj që regjimi nuk kishte më fuqi për të uzurpuar, shkaqet ishin shkaqet ekonomike, rrethanat ndërkombëtare, presioni i jashtëm nga gjitha vendet, izolimi total ekonomik i Shqipërisë, pra Ramiz Alia me qeverinë e vet, sigurimin e shtetit, menduan se si të shpëtojnë nga kjo punë, pasi kishte ndodhur Ceaușescu. Dhe në Shqipëri kishte ndodhur shumë ngjarje pararendëse, ku kulmon me ngjarjen e ambasadave dhe pastaj vjen dhjetori. Pra, kemi dhe analistë huaj kanë bërë një pyetje. Si ka mundësi, mas ngjarjes ambasadave që ishin një ngjarje që mori gjithë media ndërkombëtare, nuk pat asnjë reagim dhe studentët që flasin
kur ka ndodhur ngjarja ambasadave kanë shpujën zonë për blue jeans në qytetin studentit për copa blue jeansi. Pra, duhet të jemi të sigurt, nuk fus këtu gonxhen apo ramën që ka qenë, domethënë njerëz avangard në atë kohë apo të tjerë. Jo, jo. Studentët, si u çon, pse u çon dhe unë mendoj. Dhe nga të gjitha ato që ka kemi fakte sot, televizia u kontrolua dhe u drejtua nga njerëzit e pushtetit. A ishte kjo, nuk mund të do se ndryshe. Mirë. Pse? Sepse, për faktin që vetë Gonxhja dhe vetë Eni Rama sot, përsërisin gjatë gjithë ditës, Sali Berisha, ishte sekretari partijës, tjetëri spioni sigurimi, më shpjegoj pak, për çfarë ke shkruar në librin tënd? I ke analizuar kështu, si që po flasim së bashku? Dhe regjia më ndihmon pak me librin nëse e kemi, po? Unë kam analizuar dhjetorin në kontekstin e gjitha ta që ka zhvilluar. Do me thënë, analiza ime është që nga janari deri në momentin kur jemi larguar nga Kipria me 13 korrik, sepse unë nuk mund ta tregoj dhjetorin si Blendi Gonxhi që ka qenë aktor dhe faktor, apo si Edi Rama, sepse kanë qenë aty brenda, pra unë nuk marë për si për them, por unë gjykoj në gjithë kontekstin, në gjithë zhvillimit, unë edhe për dy korrikun që janë vetë, prezent aty, jam i ashpër. Kupto, do më, unë nuk më pëlqen këto terminali dhe do të ne eroj të ambasadave. Po lëre tash se po tishim eroj, ne ishim si kleri katolik. Okej, okay, mirë. Tash ne bëm një gjë që erdhi një situatë që është instiktive dhe të kap ajo adrenalina që nuk pyet më. E vërtet që bëhet trim në ato momente, por pjesa më e madhe e popullsisë, inteligjenca shqiptare, ajo e cila mori frenat e kontrollimit të demokratisë më mbrapa, ajo nuk reagoi dhe ajo dështoi edhe në takimin me Ramiz Ali me 6 gusht. Dhe pat një periudhë, ja thash analistë tuj, emrat njoh, thonë që nuk pat asnjë ndodhi pas asaj, u shua çdo gjë dhe pastaj na doli dhjetori që u çon për dritat dhe ndodhi ajo që ndodhi pastaj. Unë nuk gjykoj se shoh që po shtrëngon buzët Blendit. Unë nuk gjykoj Blendin, nuk gjykoj student ri që ishin të pasur, unë gjykoj atë se si u drejtua dhe si u manipulua. Pa. Vetëm një element nuk gjeta me vend që ishte ajo që u bë protesta në qytetin studenti për xhinse. Nuk e that ndoshta me atë konotacion, po ideja ishte që Jo, s'ka gjë, nuk ka gjë, vetëm për atë që bëra buzë. Në momentin që Jo, Blendi, thash se njihemi bashkë. Thash gjë tjetër. Tash, kur ndodhi ngjarja ambasadave, qeveria qiti blue jeanse ke qyteti studente dhe shkun tu vra për blue jeanse. Nuk thash për dhjetor, nuk bo për blue jeanse. Okej, mirë, u seruam. Okej. Kjo ka ndodhën korrik. Okej, dhe Malia, se kam një problem shumë të madhë që më njoftojnë nga regjia që kemi një problem me audio. Në rrasë se regjia ja dilni ta reguloni që ta dëgjoj më qartë dhe Malia më njoftoni. Okej, se nuk arrita dëgjoj pastër zërin e ti. Mirë, kur ta keni gati, më njoftoni ju lutem. Shohim pak fotot e Gonxhes në mënyrë që ti komentojmë, kemi disa foto nga ajo kohë. Okej, kjo është fotoja e parë, na ndihmon regjia me foton ti shohim. Faleminderit. Okej, kjo është ajo fotoja që tregon madhështinë, se sa shumë persona kishte. Ndërkohë, vijojm me fotot të tjera dhe do më tregosh cilat janë fotot ku dukesh edhe ti, a? Jo, nuk kam sjell ato foto. S'ke sjell ato ku dukesh ti. Nuk është un Por ne kemi një foto ku dukesh ti dhe regjia ju do më ndihmoni pak me atë foto që kemi të Gonxhes. Nuk kemi foton sotme që jemi gjithë me fotograf me vete. Se kështu është koha sot. Atëherë nuk ekzistonte gjë e tillë, po aq më tepër kur je në situatën e një organizatori të gjës bashkë me shok tjerë të afërt me grupin e lëvizjes nuk ishte edhe lehtë që të merresh me veten në kuptimin e fiksimit të këtyre momenteve. Megjithatë, nuk ka rëndësi kjo gjë. Unë e kuptoj shumë mirë dhe mendova që kur bëra hyrjen time, fola për reflektim dhe fola për natyrisht për përgjegjësi. Nuk glorifikova asgjë, u ndjeva krenar për faktin që kam qenë pjesë e asaj periudhe. Patjetër, është një ditë aq e rëndësishme sa edhe sot festohet, ditarinisë. Dhe ajo ditë është një ditë, por nuk është një lëvizje një ditë, lëvizja ka qenë dhe natyrisht këtu është pjesa dhe hyrja në ambasadë dhe ajo ka qenë një gjë që ka tronditur rënd themelet e regjimit atëherë. Ne kemi qenë gjithmonë pjesë e këtyre ngjarjeve, ne kemi bërë disa takime në fakultet me njëri tjetrin, por natyrisht edhe grupe më të mëdha, edhe me dërguar nga byroja dhe me dërguar nga drejtuesit e lartë politikë të asaj kohe për të qetësuar dhe për të sqaruar me studentët
situatën, po këto bëheshin sepse në gjitha fakultetet në universitet filloi, kishte rreth një vit e gjysmë që zjente, pra që flitej, kundështohej, debatohej, kërkoheshin. Ku gjetët mbështetjen kryesore që ndërmorët një hap kaq të madh dhe të vështirë dhe të rëndësishëm për kohën? Mbështetja kryesore është që kur je organizuar në rreshta shkollor, pra studentor, fakultete, universitet, është gjithmonë shumë herë më e fortë për një regjim, është gjithmonë shumë herë më e rëndësishme për një shtet që zëri i një grupimi të tillë të mos unifikohet, mos organizohet dhe të mos kthehet në një revolt. Pra, kudo, dhe kjo është në çdo lloj diktature apo shteti totalitar, universiteti është një situatë që është shumë e vështirë për të menaxhuar në rast se del nga kontrolli. Këtu jeni një foto. Forca jonë, Azemajdarin, Blendi Fevziu dhe ti. E, këtu jemi më vonë, këtu jemi në demokraci, jemi besoj, ndoshta dy vite më vonë. Por desha të theksoj këtë gjë që forca kush ishte mosha dhe pozicioni jon, pra të qenur i student, pra ndryshe nga po themi klasa punëtore, nga buqit, nga në përgjithësi provinca, fshatrat që ishin më larg zonat rurale, studentët janë pjesa, është ajka në kuptimin jo e më të mirëve të shoqërisë, po është ajka e një pjesë të shoqërisë e cila përfaqëson gjitha familjet dhe e cila është jeton së bashku, pra je gjithë kohën së bashku, je gjithë ditën së bashku dhe për këtë arsye forca jon ku vinte ajo adrenalinë që tha dhe parafolsi dhe ajo mungesë frike vinte në këto auditore, në këto zona ku ne ishim shumë, ku ne ishim gjithë bashkë. Frika kur vinte, vinte natën, vinte në shtëpi, vinte për ata që pas asaj që ndodhi nga pra këtu vinte forca, forca vinte tek nevoja për një jetë më të mirë. Ne jetonim gjithë, ne ishim pjesë e shoqërisë shqiptare dhe ne jetonim shumë keq. Ka qenë një periudhë sidomos pas vitit 83, 84, pra 85-a, vdekja e diktatorit, ka qenë një periudhë ekonomikisht e papërballueshme për familjet. Ka qenë shumë e vështirë për pjesën më të madhe të shoqërisë. Ju nuk e keni jetuar, për fat nuk e keni jetuar atë periudhë, por nuk është se s'keni jetuar dhjetorin. Shqyqyr nuk keni jetuar 75, 80, 85, 90, sepse ka qenë një problem i madh për të veshur, për të jetuar, për të ngërën. Pra nuk është më pjesa e viteve kur ka pasur një standard të paktën bazik, minimal. Ma shpjegoj në mënyrën sa më të thjesht për ta kuptuar, çfarë ndryshoi pas kësaj dite? A pas kësaj dite ndryshuan natyrisht shumë gjëra, ndryshoi gjithë, e folëm, ndryshoi gjithë sistemi, ndryshoi ndryshoi mënyra se si shteti funksionon, se si shoqëria funksionon. Problemet filluan me faktin që ne ishim, mendoj, të papërgatitur. Sa duhet, sepse nuk patëm një moment reflektimi dhe nuk patëm një moment, e kemi thënë disa herë tjera, kemi folur bashkë, nuk patëm një moment katarsis si shoqëror për këtë gjë. Pra nxitimi për të zënë vendet, për të kapur vendet e partisë së re të opozitës, edhe nga eksponentë të Partisë Punës, edhe nga ish komunist, edhe nga masiviteti ishte total, por ishte një masivitet i paorganizuar, ishte kryesisht e solli nevoja kazual, ishte krejtësisht i pa i vetëdijshëm në kuptimin e organizimit politik. Tani po flasim që kjo forcë e madhe solli këtë forcë të parë opozitare dhe kjo forcë e parë opozitare që në muajt e parë filloi të bënte gabime, të cilat vijnë për shkak të mungesës tam të mendësisë së re. Mendësia e vjetër, pse? Sepse ishin gjithë eksponent pothuajse nga pjesa e Partisë Punës. Pse këta? Sepse nuk ishim disident. Pse s'kishim disident, se ishin gjithë në burg. Pse s'kishim asnjë lloj mundësie, kishim asnjë lloj kanali komunikimi me ta, se nuk ishin të lirë në shoqëri. Pra Shqipëria nuk ishte si vendet e lindjes, klube debati, klube oponence. Ta një sër ndryshimi që erdhëm më pas. Nuk kemi pasur asgjë dhe në këtë moment ne dalim në një krijim të, si më thënë, në një formim të forcës parapolitike nga njerëz të cilët në atë sallë shumica e nuk njihnin njëri tjetrin. Ne mund të kishim parë disa profesor. Këtu janë firmat. Po këtu janë firmat e para, un kam marrë vetëm fletën e parë ku jam dhe vetë që është një dokument i cili tregon edhe mënyrën se si janë shkruar aty. Atje ku është analizuar me të kuqe është firma juaj. Dhe ky është dokumenti i parë themeltar i opozitës parë shqiptare i datës me siguri 10 dhjetor që shënon pra themelimin dhe grumbullimin e parë për themelimin, Kuptava, edhe ky është dokumenti, besova që ju intereson për... Po, pa tjetër, po, jo, janë foto papar. Interesante dhe detaje shumë të bukura. Nuk di nëse e dëgjoj në këto qaste, dhe Malia i në regjia më njëftoj... Perfekt, okej, okay, dëgjojemi perfekt. Dhe Malia, mendon që pas asaj që ndodhi në 80-orin e 90-ës, ka pasur një rini tjetër kaq të fort për të sjellë ndryshime në Shqipëri,
Referoju së cilës periudhë të duash ti, po edi pse e bëj këtë pyetje, sepse vura re më herët dhe ti do më japësh ndoshta të drejtë në këtë gjë që them. Vura re më herët nga foltorja e FRPD-s Berisha teksa mbante fjalim për këtë ditë i bënte një thirrje shumë të fortë Rinis duke i gjetur si të munguar në vitet e fundit. Po e ka kaq forcë Rinia në Shqipëri për të sjellë ndryshime të tjera të mëdha? Ti si e logjikon? Dija. Në radhë parë herë nuk mund të bëhet krasim. Okej. Okay. Sot me 90-ën. Sepse 90-ën ishte një diktaturë më e egra në Europën lindore, sigurisht. Ishte një popull totalisht i izoluar. Gonxhe përmendi ty që provincat e vërtet komunikimi, domthonë, qofse ne në Tiranë ishim të izoluar krahasu me provincat me rrethet, sepse vetë mënyra e komunikimit, transporti për shkuën në Tropoju dojte 2 ditë. Kupto? Dhe provincat ishin komplet izoluara dhe ishin shumë të besueshme, këtë e tregun dhe zgjedhjet e para që fitoi Partia Socialiste. Pra, ti shohim gjërat më realisht. Kur thot studentët dhe provincat blendi ka një kontradiksion, sepse studentët ishin gjithë nga provinca. Pra, nuk kishin atë mundësi. Dhe ajo që më erdhi keq blendi e përmendë gjendjen, padyshim gjendja ekonomike është irrelevant. Por unë mendoj taktën, flas personalisht, unë e jam grejt për lirin, nuk jam grejt për buk në gojës. Por e buk ha dhe keni. Sigurisht, ana ekonomike... Mi, se përbënda një përshkrim të gjitha pikave. Po pra, jam grejt për tje njëri lirë për të pas atë dëshirë që ka pas ti e ti gjithë brezion më i ri për muzikën, për artin, për këtë. Ju bile s'keni bo dhe debate për punë e artit në institut arteve në atë kohë me që ka qenë, me e Kurani Sajn, apo nuk e mbaj mend? Kanë qenë shumë. E Kurani Sajn, Boris Miska, atjerë. Tashti, problemi është që duhet të jemi të qartë, që shoqëria shqiptare, jam dakord me ju, ishte shoqëri fare e pa përgatitur për këtë situatë. Pse nuk kishte as kulturën politike, as disidencën si të paktën në Europën lindore, kishte një lloj disidencë në Europën lindore, kishte një lloj lirie më të hapur se kene. Ne ishim katastrofë. Dhe vetë kultura jonë shtetërore dhe demokratike, është akoma, unë mendoj që akoma ne nuk kemi ndërtuar themelet e demokracisë. Ne nuk funksionojmë si shoqëri demokratike këto 30 vjet, po si një shoqëri klanore. Ne kemi parti klane, parti banda, dhe këtë e tregon dhe gjendja sot në Shqipëri. Dhe kjo nuk është vetëm faji Edi Ramës. Kjo është faji gjithë kësaj politike 30 vjeçare që nuk u mundua për të krijuar hapësira demokratike brenda partive dhe kështu që nuk kemi demokraci si vend. Nuk kemi shtetin e drejtës, nuk kemi funksionimin e institucioneve. Cila mungon? Është mendësia, pra, mendësia. Po, mendësia, të thonë edhe Gonçë, po. Nuk uruam sa duhet. Nuk edukuam mendësinë e re. Edhe kjo është gjithë. Pra, ajo që thot Berisha, prez i rit ngrihet sot, nuk mund atë përsëritja e një gjëje herën e dytë bëhet karnavalizëm pastaj. Okay. Sepse nuk është ajo situatë. Kto sot e kanë luksin, ikin nga Shqipëria, e kanë luksin, ngrihen dhe tash janë këto që janë këto që Gonxha numëroi që nuk i kishim atëherë, e kuptova. Nuk i kishim. Dhe ajo dëshira sigurisht çdo njeri. Pastaj ajo vjen në mënyrë, domethënë, të natyrshme, nuk është se ne kishim, ose ambasadat, ne kishim një plan, unë po ju them, që mos ngelit hatri blendit, nga ambasadat, 97% asë kishin i dene, 97% nuk kishin asë shkollë, me shkollë, pa, pregatit, ta pjus pak në Gonxhen, po, Gonxhe, më thuaj, po. Ne ishim shumë gjelos, shpesh, për ata që sunuan dhe ikën me ambasadat, duhet kuptojmë që kemi qënë, në përgjithsi kemi qënë më të ri, kemi qënë, më, si me thënë, në një loj situate shkollore edhe brënda një projekti, themi, një projekt arsimor, një projekt, në përgjithsi ambasadat, ne i shifni me një zili dhe admirim të papar, pra ishte një ngjarje që i dha të drejt gjithë protestës, sepse debatët që ne e bërë dhe në fakultet, kanë qenë një farë mënyre si për të përfaqësuar ndjesinë e shoqërisë, e cila detyrimisht del në pa, në më thënë, në pjesën e studentëve, pra bijve të familjeve, po edhe në inteligjencën tonë, sa do e kufizuar dhe e cunguar ka qenë ajo. E tha dhe Zoti Demaliaj, na ka vrarë, na ka dërmuar shumë mungesa një disidence, qoftë edhe, si me thënë, e paorganizuar, qoftë edhe mendimtar, qoftë edhe disa shkrimtar, të cilët mund të ishin, si me thënë, të shprehur, të ishin të artikuluar për
kundër regjimit. Edhe kjo nuk ka qenë fare, nuk ekzistonte fare. Pra ka qenë një moment që çdo filiz këtu ke ne, domethënë, po kishe një farë mendimi të lirë, do ishe brenda. Vllai, vllain, motra, vllain, buri, gruan, pra nuk flisë dot as familje. Do vitet ti Demalier, do vi. Nuk flisë dot as familje e lirë, dhe mendon tani të flisën shoqëri. Pra ti ikte koka, ti ikte jeta. Në këtë aspekt ka qenë një nga regjimet më të egra dhe kjo gjë ka bërë që ishte i përthar fare peizazhi i çdo lloj mundësie që ti të kishe një grupim që në, do na jepte pika referencë që në qoftë në dhjetor apo qoftë në janar të kishim ku të referoheshim. Domethënë, e, një minutë sepse me një kut moral caktuar, me një mas caktuar, ne duhet i drejtohemi këtyre personalitetit. Ne s'kishim tillë. Ne na kapën çfarë na gjeti dhe kuptohet që ata që na gjetën ishin ata që ishin më afër qytetit studenti fizikisht, ishin më afër jetës publike fizikisht, ndodheshin në Tiranë në nomenklaturë afër botës akademike. Ne natyrisht tu ekzistojmë pastaj dhe shumë të dhëna, të cilat ndoshta edhe me hapjen e dosjeve do dalin dhe shumë informacione të tjera që ne nuk i dim sot. Ekzistojnë shumë të dhëna që flitet që ka pasur dhe shumë njerëz të cilët janë në mënyrë o të organizuar o në mënyrë individuale të qëllimt kanë hyrë nga pozitat e tyre të asaj kohe të regjimit, kanë hyrë në lëvizje në mënyrë që të merrnin pozita të reja në opozitën e parë që do krijohej. Dhe kjo opozitë e parë do të merrte shumë shpejt frenat e shtetit. Si mund të ndalojmë ne njerëzit, si mund ndalojmë ne këta individ, flas për individët në këtë rast, si mund të ndalojmë që të kenë këtë tendencë ta bëjnë këtë gjë. Kush do na ndalonte këta individ që ishin në këto parti të parë, në këto forume, në këto kryesinë të gjëra? Një referencë morale dhe një referencë demokratike që ne nuk e kishim. Dhe këtu pastaj është tjetër gjë se çka bën regjimi, a ka qenë organizuar, a ka qenë gjë e lidhur me sigurimin, kjo është një gjë që duhet ta thonë historianët dhe faktet. Por ne ndjenim si student që ardhja e tyre për shkakun që janë studenti, për të na ndaluar protestën dhe për të na thënë shkonin në shkollë, se duhet të vazhdojmë të bëjmë fundin e vitit dhe vitin e ri dhe pastaj takohemi në janar shkurt. Ne i kundërshtuam, sepse ishin profesorë, ishin pra në këtë rast po përmend Sali Berishën, i kundërshtuam, por nuk dinim në atë kohë atëherë se ç'përmbante kjo gjë. Është mirë. Më pas kur pam që Partia e Parë Demokratike, pra Partia e Parë Opozitare PD-ja, kundërshtoi dhe lëvizën kundër kultit të individit, lëvizën kundër Enver Hoxhës, dhe ne patëm një përplasje shumë fort në PD-n janar shkurt, me refleksionet në Akademinë e Arteve, me Kasem Trebeshinën, me intelektual, me Ardian Klosin, me profesorë si Edi Rama e tjerë, që ishin herë profesor të shumë të ri, herë student shumë të artikuluar si Ardian Paci e tjerë. Ne folëm fort që nuk është kjo fëmia ka lindur i vdekur, tha Trebeshina pikërisht, sepse nuk ishte asnjë besueshmëri. Kjo opozitë e parë që lindi, domun këtu nuk po bëj politik. Nuk është se po flas si një socialist kundër demokratëve sot. Nuk ka lidhje fare. Kjo është një fatkeqësi që na ka kapur dhe na ka prekur gjithve në janar të 91-shit. Dhe në shkurtën e 91-shit studentët shkundën, plotësuan lëvizjen e pambaruar të dhjetorit, duke i çuar trofe kokën e diktatorit në bronz, grevës uri studentëve për t'i thënë gjithë politikanëve që nuk mund të bëhet demokracinë në hijen e diktatorit dhe pa lëvizur kultin e diktatorit Enver Hoxha nga gjithë sheshet e Shqipërisë. Mirë. Sepse po rrezikonin të hynim në një sistem të ri me diktatorin që bënte ende hijen në Tiranë dhe me politikanët tanë që mendonin që mjafton të ndronim targën, por mjeti mund të ishte i njëjtë. Domethënë mund të vazhdonim të ecim përpara tani me krahasimin. Të lutem se kam shumë pak minuta, shumë shkurt. Sa e rëndësishme është të kujtohet historia her pas here që çdo brez ta njohë atë çka ka ndodhur. Po, Demalia i pastaj Gonxhe, kam shumë pak minuta. Po. Po pyetje me vend. Pyetje me vend. Unë desha të bëj dakord me Gonxhen që nuk kishte si të ndodhte ndryshe, por ajo që duhet bëjmë sot është të ballafaqohemi me atë çfarë ka ndodhur realisht dhe jo për triumf. Pra, Gonxha tha që nuk kishin pika referencë. E vërtet, edhe unë që flas sot mendoj ndryshe. Kam qenë kundër regjimit, tashti kur thot Gonxha që ja ka pas një sigurimi atje, po i them Gonxhës, nga dosja personale që ka marrë nga autoriteti dosjeve, aty ka raportet, mund t'i çoj. Po pra, po, e tha, e tha. I kam qenë në gazetë që ka agent sigurimi brenda në ambasada, deri në Gjermani që më ndjekin mua. Do më hëmë për të folë për njënën tjetën. Pra, në këto situata, sigurisht, është e pa e eliminueshme dhe ti nuk ke faj, unë nuk kam faj, sigurimi fut njerëzit e vetë, policia sekrete gjithmonë këto ngjarje fut njerëzit e vetë. Fatkeqësia është që njerëzit që futin sigurime, dhe ti e di shumë mirë, mos fillojmë që nga liderët, ti e di të që, po nuk po themi për etikësën, që nga lideri kryesor, dash njëni, dash tjetëri, kanë qenë, njëni ka qenë bashkëpunëtor, tjetëri sekretari i organizatës partisë.
Pra, si ti, Gonxhe, nuk flas të tiret ato konviktorët, po si ti, si të tiret, që e dinim kush ishte Sali Berisha, e dinim konservatorizmin. Nuk e dinim atëre, nuk e dinim në dhjetor. A dinim, ose se dinim, se se... Jo, në dhjetor nuk e dinim. Nuk kemi kamër debata, jam shumë kesh me minutat. Më pas e dia, po në dhjetor nuk e dia. Por unë jam për këte, unë jam për këte, që ta mbyllim, unë jam për këte, që ne duhet të trajtojmë historinë për të mësuar nga historia, jo për të paraqitur historinë si ato veteranët e luftës, që kur ne ishim klasë parë, kishin vrarë 6 gjerman, kur shkojshim klasë 8, kishin vrarë 16. Pra, nuk është çështja sepse duke kuptuar, domethënë, shoqëritë moderne dhe pa e mbyll, shoqëritë moderne kanë ecur nëpërmjet raportit me të vërtetën dhe realitetin. Këtu akoma nxjerrin dokumenta për Abraham Lincolnin. Që ka shpëtuar Amerikën. Mirë, dokumenta për gabimet që ka pasur. Po, e kuptova, e kuptova. Reflektim katar se kjo është. E kuptova. Të falenderoj shumë Demaliaj për ndërhyrjen sot në program. Shumë faleminderit. Edhe ndjes për vështirësitë për komunikimin. Një koment të fundit. Sa e rëndësishme është, kam të njëjtën pyetje që brez pas brezit të përcillet dhe të kuptohet rëndësia e asaj që ka ndodhur në datën 8 dhjetor të 90-s. Është absolutisht e rëndësishme sepse procesi nuk ka mbaruar, ne nuk kemi ende aty ku duhet sa i takon pra kulturës demokratike, sa i takon administrimit të një sistemi që është shumë favorizues për shumë shoqëri, por nëse ato shoqëri nuk janë të përgatitura, nëse nuk janë të edukuara, nëse nuk janë të mësuara me rregullat dhe këtu flasim, si më thënë, për një eksperiencë e cila nuk duhet vi vetëm nga pësimet, por duhet sepse ka pasoja të jashtëzakonshme që ne të ngatrojmë me vite me radhë drejtësinë, që ne të ngatrojmë me vite me radhë reformat caktuara, që ne të gabojmë në ekonomi, që ne të gabojmë në strategji. Pra gjithë këto gabimet bëret në dekada me radhë, shtohet një dekadë që ne e shfrytzuam për të gati vrarë me njëri tjetrin, pra në 32 vitet tona, 1/3 e kohës kemi qenë në prag luftra civile dhe në sherre të niveleve që kanë rrezikuar vendin. Pra, të gjitha këto gjëra bëjnë që ne të reflektojmë thellë, sepse nuk është ende një proces i mbyllur. Dhe për këtë, si më thënë edhe unë gjatë gjithë kësaj kohë që folëm bashkë, po dhe gjatë gjithë mënyrës së veprimit në jetën time, jam munduar që të kem gjithmonë një sy kritik ndaj, jo vetëm asaj që ne kemi bërë, jo vetëm asaj që erdhi nga dhjetori 90, po edhe për atë që bëjmë sot. Të falenderoj shumë për bisedën, për kujtimet e tua dhe për seriozitetin që kishe marrë edhe me bluzën edhe me emocionin që ke. Faleminderit.